16 grad.pikal dhe me zotin Spartak Ngjela, avokati mirë njohur. Përshëndetje, mirë se erdha të dy në studio. Mirëdita. Ukraina është sulmuar gjatë gjithë natës, tashmë bën më shumë se 24 orë që ajo është nën pushtimin rus. Mbi 137 ushtar dhe civil Ukrainas rezultojnë të kenë vdekur dhe mbi 316 të tjerë rezultojnë të kenë mbetur të plagosur. Teksa i drejtohej popullit të tij në mesnatë, presidenti Ukrainas Zelenski konfirmoi sulmet me raketa, sulmet e reja me raketa nga forcat ruse në qytetet ndryshme të vendit të tij. Ndërsa gjatë ditës së sot ma i deklaroj se pushtimi i Ukrainës nga Rusia nuk është thjesht një pushtim, është fillimi luftës kundër Europës. Kryeministri Britanik Boris Johnson deklaron se Rusia planifikon luftën më të madhe në Europë që nga viti 1945 dhe për këtë ai duket jetë i friksuar. Ai e krahason agresionin e Putinit me genocidin e Miloševićit në Kosovë duke kujtuar vdekjen e këtij të fundit. Ukraina duke të jetë në agoni. Çfarë do të bëj Perëndimi? Përpara se t'i drejtoj pyetje dy të ftuarve në studio, doja t'ju njoftoja edhe me lajmin e fundit që kanë mbërritur në redaksin tonë të informacionit në lidhje me zhvillimet në Ukrainë. Lajmi i fundit është se Zelenski i ka bërë thirrje Vladimir Putin që të bashkohet me të në një tryez bisedimesh për arritjen e një statusi neutral, ndërkohë që sipas Kinës zyrtare Putin i ka thënë presidentit kinez, teksa ishte duke zhvilluar një bisedë telefonike me të në ato momente, se ishte gati për bisedime. Zoti Zhej. U mendoj që situata është e rëndë, praktikisht është rrethuar, janë rrethuar ndërtesat qeveritare, se mbas BBC-s, shtetë ruse ka hyrë në Kiev, dhe ka të dhëna kontradiktore për një rezistencë shumë të fortë ushtrisë ukrainase, për fakti që kanë hyrë së mos nga Bielorusia që është 35 km larg Kievit, pra kanë gjetur një rrugë të shkurtër nga kufiri i Bielorusisë, kanë hyrë në qytet dhe po bëhet një luftë, po themi rrugë më rrugë dhe banesë më banesë. Kemi shumë pamje të ushtarëve ukrainas cilët kanë bllokuar rrugët kryesore hyrëse për tek pallatit qeveritar. Kemi patur tre deklarata të forta të presidentit Ukrainës, e para konfirmoi që nuk largohet nga Ukraina. E dyta bëri një ftesë për mobilizim të përgjithshëm të gjithë rezervistëve të Ukrainës duke shpallur gjendjen e zakonshme. Dhe kjo e treta që përdori presidenti Macron në një bisedë telefonike me Macronin që t'i kërkonte Putinit një mënyrë komunikimi, sepse i kishte mbyllur linjat me Kievin, për të ulur në tavolinën e negociatave. Në këtë kushte kuptohet që jemi në një gjysmë kapitullimi për sa i përket Ukrainës dhe presidenti Zelenski kërkon të shmang më të keqen, do të thonë arrestimin dhe rrethimin e arrestimin e qeverisë tij dhe atij vetë, sepse si që denonsoj në deklaratën e dytë për i sot, është porositur një list për të vrarë nga një njësi speciale e trupave qeqene, se mbas ti, besnike të Putinit, e prur pikrisht në Ukrajin, me mision që të ekzekutoj antarët e njësët zes, në kryesës cilës është a i dhe familje ti. Por e ka deklaruar se do të qëndroj në banesë.